Na vetë jemi në proces të ndryshimit ligjit për ndihmë juridike falas dhe pothuajse gjithë që jemi këtu jemi edhe pjesë e grupit punues të ligjit ku kemi pas edhe diskutime të shumta, mospajtime dhe diskutime lidhje me gjithë pjesë të përgjithshme që është pjesë e procesit të tillë të diskutimit gjatë hartimit të një ligji dhe pjesës që na takon në kuadër të grupit punues. Por ndoshta në aspekt të përgjithshëm të asaj se çka është e nevojshme dhe cilat janë ato që kemi mujt me identifiku rrugës si ma parësore. E para që është më e rëndësishmja për neve dhe që vazhdon të mbetet shumë kryesore, është ajo që lidhet me funksionimin përgjithësi të agjencisë, faktin se si është e rregulluar, si është e strukturuar e sistematizuar në kuadër të punës së agjencisë, që ka të bëjë me pikërisht ndryshimet e fundit që janë bërë me ligjin për racionalizimin e vijave, ku agjencia prej një agjencie të pavarur ka kaluar në një agjenci brenda ministrisë. Ky ka qenë një shqetësim i vazhdueshëm, cilin e kemi ngritë edhe ne si shoqëri civile, po është diskutuar dhe është ngritë edhe në kuadër të problematikave prej vetë stafit të agjencisë për ndihmë juridike falas, po edhe të njëjtën kohë prej qytetarëve që kanë mbetë çuditur shumë herë në lidhje me aspektet e përgjithshme kur brenda të njëjtës situatë, brenda të njëjtit kontest janë ballafaqur, domethënë në njërin anë agjencia, në anën tjetër avokatura shtetërore, të dyja në Ministrinë e Drejtësisë, por edhe në aspekt të përgjithshëm të standardeve ndërkombëtare të cilat e rregullojnë dhe e kërkojnë pavarësinë e një mekanizmi të ofrimit ndihmës juridike falas, thjesht kjo nuk qëndron, sepse ka nevojë që ky mekanizëm të jetë i pavarur, të jetë funksional, i plot, i tillë siç ka qenë realisht ashtu si një institucion i pavarur. Pastaj tutje janë edhe disa pika dhe çështje kryesore të cilat na edhe në kuadër të ndryshimeve të reja vetë se kemi filluar që në farë forme ti përfshijmë si pjesë e ligjit, por edhe ti diskutojmë në kuadër të aspektit të përgjithshëm të asaj se duhet të rregullohen dhe të strukturohen, të fillu prej shtrirjes së ndihmës juridike falas. Është vërtet që ndër vite agjencia ka hap zyra rajonale në lokacione të ndryshme, por megjithatë ka ende nevojë për shtrirje të përgjithshme të ndihmës juridike falas në të gjithë Kosovën, njëjtë siç ka nevojë për rritje të kapaciteteve dhe përkrahje financiare më të madhe për Agjencinë për ndihmë juridike falas, siç edhe është shumë e nevojshme ajo që pak a shumë lidhet edhe me krejt diskutimin që në pika të ndryshme e patëm deri më tash në aspektin e cilësisë ndihmës juridike falas, pra në rritjen e cilësisë, në rregullimin e mekanizmave të cilët e bëjnë mbikëqyrjen e cilësisë, por të njëjtën kohë edhe mbajtjen llogaridhënës në këtë aspekt dhe normalisht edhe në rregullimin e partneritetit me organizatat e shoqërisë civile. Ne tashmë vetë se kemi një proces ose një partneritet të mirëfillt me agjencinë që e kemi të rregulluar në kuadër të punës tonë dhe funksionon mirë për procesin, për fillimin që e kemi pas dhe për kohën, por që është shumë e nevojshme që vazhdoj të konsolidohet si i tillë në mënyrë që thjesht arrihen të mbulohen të gjitha boshllëqet e nevojshme, sepse ne vetë që po i shohim për shembull sa specifike janë nevojat e një grupi të caktuar siç mund të jenë gazetarët, por edhe grupe të tjerë me të cilët ne diskutojmë dhe flasim në kuadër të bashkëpunimit tonë të përditshëm. Dhe është tejet e nevojshme që pikërisht ato organizata, të cilat janë specifike, të cilat ofrojnë përkrahje ose bashkëpunojnë ose përfaqësojnë grupe specifike të cënueshme, të jenë të fuqizuara pikërisht në ofrimin e ndihmës juridike falas në mënyrë që të arrijnë edhe ato të kenë kapacitete dhe të qëndrojnë afër grupeve të cilat i përfaqësojnë. Njëjtë siç ka nevojë për rritje të kapaciteteve dhe të rritje të profesionalizmit edhe në përgjithësi në aspektin e ofrimit të ndihmës juridike falas. Kështu që të gjitha këto pika strukturore janë të rëndësishme thjesht që na me mbri dhe me e ofru një cilësi dhe një qasje të barabartë dhe një qasje të mirëfillt për gjithë qytetarët të cilët kanë nevojë për me pas ndihmë juridike falas. Është shumë e rëndësishme në përgjithësi që gjitha këto dhe të tjera që ne i diskutojmë të mbrinë dhe të reflektohen saktësisht dhe në mënyrë të mirëfillt edhe në kuadër të punës që po e bëjmë në grupin punues për ligjin e ri, sepse është e nevojshme që gjitha këto nevoja të reflektohen, të përfshihen qartë dhe pastaj të ketë mundësi që të adresohen qartë kudo që ka mangësi aktuale me legjislacionin aktual, të adresohen, të rregullohen dhe thjesht që më tutje mos të ketë probleme të tilla që vetë i kemi identifiku, i kemi diskutu, por të mbrin të adresohen dhe të përfitojnë të gjithë qytetarët e vendit, pa marrë parasysh grupit ose
problemit që mund ta kenë natyrës ose çfarë do lloj çështje të caktuar në këtë drejtim. S'kam çfarë pa e bëni pyetje në këtë drejtim në punën që është duke u bërë nga grupi punues. Nevoja për të bërë ndryshime patjetër se ekziston. Keni bërë edhe shumë analiza ku keni folë shumë për statusin e agjencisë, por ajo që po më intereson është kush është duke udhëhequr këtë grup, sepse dim fare mirë se s'kemi institucione dhe legitimitet për ta bërë këtë punë. Kush është duke udhëhequr, kush është duke shkuar krejt kjo? Po, na jemi në vazhdimsi në diskutim, do të thonë në këtë aspekt, punës në kuadër të grupit punues. Themelimi i grupit punues ka qenë diku, nëse s'jam gabim, në fund të vitit 2024, dhe prej atëherë kemi pas dikun 3 takime në kuadër të punës me grupin punues dhe diskutimeve. Grupi udhëhiqet prej Ministrisë së Drejtësisë, sekretarës së Ministrisë së Drejtësisë dhe në të njëjtën kohë mbështetet prej donatorëve të jashtëm në aspekt të ofrimit të gjithë procesit të hartimit të ligjit të ri, por edhe diskutimet e përgjithshme përfshin aktorë të ndryshëm, si nga aktorët shtetëror, institucional, përfshi Agjencinë për Ndihmë Juridike Falas, Ministrinë e Drejtësisë, Financave dhe Zyrën e Kryeministrit dhe të tjerë, por edhe organizatat e shoqërisë civile, të cilat jemi partner në ofrimin e ndihmës juridike falas, por edhe kategori specifike të përfitimit ose të përfituesve të ndihmës juridike falas, siç është Asociacioni i Gazetarëve dhe të tjerë. Kështu që procesi është në faza të diskutimit. Ne po mblidhemi, po diskutojmë, po reflektojmë dhe shpresojmë shumë që gjitha ato diskutime të jenë frytdhënëse, të reflektohen qartazi ashtu siç janë qëndrimet tona në kuadër të punës për brenda të grupit punues, dhe pastaj të arrijmë që të adresojmë të gjitha këto probleme dhe të rregullohen në tërësi si të tilla. Nështë veç përmeshtu, dhe më thonë... Përjashtoj gjithë këta akterë që i përmendi, vetëm ata që janë duke udhëhequr grupin punues nuk kanë legitimitet tash për të vazhduar me hartim të legjislacionit e ndryshim politika, apo është çështje tjetër, temë tjetër për cilën do të flasim Nështë veç përmeshtu, këtë pjesën të arrita, në thonë jem duke punu në atë grupë punus, jem duke punu mbi konceptin që e ka aprovu Qeveria e Republikës së Kosovës dikon në shtator të vitit 2024, e që ka përkra një koncept, një model mix të ndihmës juridike për të cilën kemi pas shumë vërejtje në grupin punus, sidomos ato që tha në pamarësinë e Agjencionit të ndihmës juridike, për shkak se mungesa e kësaj pamarësie pastaj reflekton edhe në pjesë tjetër të ofrimit të ndihmës juridike. Në bazë të këtij koncepti parashihet që e gjithë ndihma juridike të vët nën ambrellën e Agjencionit të ndihmës juridike falas, duke përfshirë edhe ofrimin e ndihmës juridike ex officio në procedurë penale para gjykatës, prokurisë dhe policisë, dhe nëse kjo pastaj mbet në një agjencion i cili nuk ka pavarësi funksionale, atëherë do të ketë problem edhe në aspektin e sundimit ligjit dhe edhe pavarësinë e sistemit të drejtësisë të cilën tangohen nga këto zhvillime. Kështu që ne kemi qenë kritik në këtë drejtim, duke insistu që fillimisht të definohet çështja e pavarësisë institucionale të agjencionit, pastaj të shkojmë në pjesën tjetër të ndihmës juridike për shkak të mos reflektimit të edhe mungesa pavarësisë pastaj edhe në cilësinë e ndihmës juridike që do të ofrohet, sidomos për gjykatën dhe prokurinë, derisa pjesë e këtij grupi punues nuk është dhe Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokural dhe nuk është edhe Oda Avokatëve me sa e di, për shkak se nuk përfaqësohet në këtë institucion, e që janë aktor kryesor që në të ardhmen do të jenë të lidhur me ofrimin e ndihmës juridike.